Me 82 vota pro, Parlamenti ka vendosur të heqë të vërshëm për jahtet një mas që jep mundësi Shqipërisë të ketë një flotë jahtesh e të zhvilloj turizmin detar që aktualisht është pothuaj zero. Ministri i Turizmit Blendi Klosi mbrojti parashikimet e reja ligjore, duke theksuar se ky është një mekanizëm ekonomik që synon ngritjen e një industrie të re në vendin tonë. Nuk ka asnjë humbje në buxhetin e shtetit, sepse kjo industri nuk ekziston në Shqipëri. Por ama nëpërmjet këtij mekanizmi, ne synojmë të bëhemi një vend atraksioni për një industri të re që duhet ndërtohet në Shqipëri. Një industri e cila ekziston në gjithë vendet e mesdhelut. Një industri e cila ekziston dhe ne duhet jemi konkurent me fqinjët tanë. Vendet e mesdhelut numërojnë sot më shumë se 10.000 marina e mbi 6 milion jetë lundruese, ndërkohë që në Shqipëri ato pothuaj nuk ekzistojnë. Ne na duhet që të ngrejë një paketë lehtësirash fiskale për të pasur mundësinë që në Shqipëri të gjejnë vend për të ngritur një industri e re e detit, për të hapur më shumë vende pune. Një industri e re e cila do të kërkojë që me shtimin e jateve të reja, të cilët nuk ekzistojnë sot, nuk ka, dhe marrjen e flamurit shqiptar, ne mund të krijojmë një atraksion të ri për Shqipërinë për të krijuar mira vende pune. Sipas ministrit Klosi, vendosja e flamurit shqiptar në jahte do të sjellë edhe ndryshimin e imazhit të Shqipërisë, dhe rezultatet e lehtësirave fiskale do të jenë të prekshme që këtë vit.